Princi i Shqipërisë. Pra dhe ti duket gjesi ullët filmimi? Mua nuk më pëlqen cënimi privatësis në asë një lojt dimensioni, kështu që nuk kam se si ti jem dhe akort me video, ndërkohë në aspektin individual, personal, ta saj qëfar ka dashur ndoshta Princi ose Elia, që jam dhe akort me Flavion që shumë e qartë që po bëjë një video, u kujdes qartësisht që toshte që babajm të kam bajtë me bukë, që ishte një nga shprejt me qesharake dhe unë kam bërë një batut në Instagram, që diplomat e tua të falsifikuara se ti ke 4 klasë shkollë, prap kam bërë një batut në Instagram që aristokratët japin doktoratur princit klasë 4. Më thënë, janë disa detaje që Elia ka thënë që të për cilat është siguruar... Mund t'je thënë edhe në nerva e sipër, në nerva e sipër njëri u edhe... Jo, në nerva e sipër ti nuk mund të shpikësh një diplom të falsifikuar ose babajm tua princit në palatin e vetë mbretëror, që ja ti jot e ka majtë me bukë, nuk e ditë sa të ardhur kanë si familje, që të mund të përballoj një tesën e princit, por ndoshta unë dhe t'jem perandoresha e Shqipërisë, me jetën që bëjnë që fëse princin e mbaka me bukë një 70 vjeqarë, që thot Elia. Kështu që për mua, pa tjetër e vedishme për qëfar pëndote në video, nuk jam dakord fare që në një gjëndje ashtë të rënduar një vajzë apo dhe një djalë nuk ka lidhje gjinia të mund të publikohet në media sociale, sepse pa tjetër që e dënoj si gjest, por nga nga tjetër fjallet e thëna dhe agresioni i vëzhguar nga vajza, sepse unë nuk besoj që vajza nuk ka qënë aty e para. Apo nuk ka digjuar. Fëmijët janë aqë inteligencë, adhe në një familje më normale, debatë shikimin e prindërve arin të atalojnë. Zotis, pa një pohoj, ishin pikërish fjallet e vajzës që e kanë ndezën e të Ndërkohë, paralelisht, po nga dëshmia që morëm në studio, fakti që gjyshja ose mamaja i thonë vajzës që baba jot kështu, baba jot ashtu, ose dhe nga anët familje, kjo është nuk mund të apranoj nga dy njërës intelektual, nga dy njërës që ne ju shihnim video dhe na shitën dasmën më intelektuale dhe më rojale të shekullit. Ajo që pretendoj unë nga nivellet të caktuara të edukimit është që minimalisht jenë të edukuar në aspektin njërzor, që do të thotë, ti nuk i thua vajzës, unë jam e prindër divorcuar, i madh dhe i me më, nuk më kam folur kur keq për njëri tjetrin. Një familje shumë e thjesht, kjo duhet ndodhi dhe në familjen mbretërore. Kështu që për mua kjo lëmishje shumë të keqe dhe unë do doja që në gjyq për cili do të mbaj fëmijën nga psikologët të konsiderohet mënyra se si po edukohet princesha jonë Gjeraldin, sepse në fund të ditës është princesha shqiptare. Edhe në marveshje, edhe në kontrat. Pra, vajzën do të mbaje Elia. Ashtë e përcaktuar. Dhe gjithë kujdesin në aspektin financiar, do të paguje princi deri sa të jetë... Pra, kjo është marveshje që kanë rëndë dakord. Po, kanë rëndë dakord. Para martesore, tani pas ndarjes. Dhe pra, jenë të përcaktuar gjithë shka. Dhe unë kam qëlluar disa herë, që ishi shumë të qetë, dhe duke rezatuar... Atër pëse kuj konflikt, pra, nëse gjdo gjë është darë mirë... Duke rezatuar, edhe një civilizim, edhe një, do përta, një imash, sepse qëtimi zë si qërë... Pa mirë, zëtë ispajë, me lejoni të këndështojnë në një ndrejtim... Po, pritë për më fjallë, nuk këndështojnë... Nëse princi do të marë ku destarin e fëmive dhe gjithë këtë përshumë... Do të ambanë të prinë si fëmin, apo... Aja, u po flasim për gjënë konkrete. Si me ndonë, se jam kurioze, po më përshu përshtypje që prinë si... I ka dhënë, si pas kontratës, përfiton një abjen, banimin, abjen shpirë, po si përpache, rreth 300 metra katëror, në palatin, në bas hotel dajtit. Pra, gjitur me palatin mbretëror, dhe teme? Gjitur me palatin mbretëror. Ok, e kupte. Përfiton një njësi trektare, dyqan, edhe pjesë të tjera, që e ka ra, se duhet të kuptoj, që asë një gjë nuk përfiton Elia nga ndarje pasurisë. Sepse me ligjit shqiptare është e trashëguar. Dhe asë gjësë kanë vënë bas martesë. Pra është qështë të shqire në këra të princit. Unë me vjenë shumë keqë. Ashtë një video që ka skandalizu të gjithë. Se duhet të bëndat të video? Ju thanë që është një djallë shumë i kulturuar, shumë i mirë arsimuar. Lajmi këtu ka bë video, nuk ka bë procesi i zgjidhjes martesës e princit. Kër e ka dërgu princin, nga momenti i kësaj video, është njësë drejt në komisaratin nëmër një. Dhe i ka drejtusit të komisaratit, i ka thënë, unë do të dërzoj edhe një kërkes, edhe... Me zarfë të mbyllur. Po, deklaratën, edhe do më thënë videon. Po. Në videon. Dhe i ka thënë, një lutëm, këtë video ka mund originalin dhe ju. Dhe unë nuk du të dale privatësia ime,
Por edhe duke mos po, duke po, duke respektuar ligjin, mamën kemi patur një person i cili ishte afër shtëpisë vetërore dhe na tha do ju dërgoj një video i cili nuk është publikuar. Duke respektuar ligjin, çaja prov. A janë prov dhe nuk dalin prov. Fakti që prova dalin në të gjitha prokurorit, polici, gjykata, i nxjerrin më një herë pa dalë personi që ka bërë ankimin. Video, pra video ka dalë më një herë. Dhe ti dyshoni që është nga është ka dalë nga policia. Është provuar që ka dalë nga policia. Interesin... Është provuar. Është vërtetuar që ka dalë. Çfarë okay. Interesi logjik do të kishte princi të nxirrë atë video? Mbase për të treguar që mbase për të treguar që është ai viktimë e kësaj gjëje. Po lutem se avokati ka 20 minuta që princi po del me të dashurën e re në përblok. Pra princi ka kohë që është mediatik dhe për lidhjen e re dhe për gjitha. Mbase princi tani do të bëhet i famshëm. Po jo, edhe një, po jo, jo. Dgjoj, është drejta juaj të aludoni. Si të jo, doni, nuk paludoj, si po të këthi një përgjie që qa interesi ka po, prim. Po qa interesi ka të gjirë po, të vidjen mëj? Ne jemi media. Po a mund të pranoj, po, sepse fjallë të e, ne jemi media dhe jemi live, po me që po më detyron, që ta them në media video ka ardhur para, pra. Para, dhe ne se të nëzirë të policia. Dhe ne dim të gjithë, madje Shqipëria Live ka qenë live në televizion dhe andë po vjen një video para denoncimit. Si e shpjegon këtë që video ka ardhur në media para denoncimit? Ato të shi, sepse është një kërkesë që kërkon hetimin. Nga doli video. Po pa tjetër që si është bërë punë e videove në Shqipëri e dim. Por okay. Ju vetëm po qikori momentin që Lëviz Elia, edhe si që tha, qëfar interesi kishtë edhe dhe qëfar lidhë kishtë shkollimi, apo të ashti, ato bajnë princin në bu. Princin nuk ka shtë aspektin ekonomik dhe financiar akë shumë. Lutëm, zotis pa jetë. Lutëm, avokatis ka furur fa. Ju lutëm. E të mërshme dojshtë të ta kishim princin e varë. E të mërshme dojshtë të ta kishim princin e varë. Ose të ishim ne më të pakë. Ja ta përshime dhe edhe avokatin, ju lutem. Avokat, tani, vendimi i fundit është që çifti duhet të mbaj 5 metra distancë nga njëri tjetri, flasë për vendimin i gjykatës i dhënë vetëm pak minuta më parë, dhe princi kur të takoj fëmijën duhet jetë pranishme me dadoja. Atëherë, gjykata e shkallës parë Tiranë, dhomat civile, sepse urdhri mbrojtjes gjithmonë gjykohet nga gjykata civile. Në rastin konkret, pala e paditur edhe paditësi do të mbajnë distancë njëri me tjetrin, por duhet kemi parasysh që ky urdhër mbrojtje është i menjëhershëm që palët të parandalojnë të kryejnë ndonjë vepër penale apo dëmtim fizik njëra tjetrës, por brenda 20 ditëve nga dita kur është lëshuar ky urdhër mbrojtje, pra i menjëhershëm, palët do të ri takojnë përsëri në dyert e gjykatës për të vërtetuar nëse kemi të pasur me një dhunë normale, pra kemi të bëjmë me fakte konkrete që kush është fajtori i kësaj të ngjarje dhe të rishikohet përsëri urdhri i mbrojtjes i menjëhershëm nëse do të vërtetohet brenda 20 ditëve. Në seancën që do të zhvillohet, gjykata mund të vendosë dhe akt ekspertimi, pra psikolog, cila nga palët të është dëmtuar, kush është viktima real i kësaj të ngjarje. Gjykata përsëri mund të marrë dhe provat të tjera nga palët, të cilët mund t'ja depozitojnë gjykatës. Duhet kemi parasysh që gjykata në rastin konkret është pasive. Palët janë aktiv, pas e cila nga palët duhet të parashtrojë dhe të paraqesë gjykatës çdo provë që e favorizon atë. Avokat, në lidhje me kujdestarinë e princeshës, e Geraldinës. Jo, nuk kemi të bëjmë në një republikë parlamentare që jemi, duhet të kemi parasysh që ligji nuk shikon cilësit, por shikon fëmin. Dhe kovendat tona të cilët i kemi ratifikuar në Republikën e Shqipërisë, në interesin më i lartë i fëmijës, nuk shikohet në rastin konkret, por shikohet në zgjidhjen e martesës.